Në mars të këtij viti, në zemër të Alpeve shqiptare, Tropoja do të bëhet mikpritëse e manifestimit të tretë rajonal dimror, një aktivitet që po merr përmasa gjithnjë e më të mëdha ndërkufitare dhe zhvillimore. Lajmi u bë i ditur nga kryebashkiaku i Tropojës, Regj Bybiri, gjatë një takimi me ekspertë të turizmit malor në Qerem, Dobërdol dhe Sulbic, zona që prej vitesh janë kthyer në pikë referimi për turizmin e aventurës dhe natyrës së paprekur. Ekspertët shprehen gatishmërinë e plotë për ta mbështetur këtë manifestim, duke cilësuar si një hap të rëndësishëm drejt të konsolidimit të ofertës së dimrore në rajon. Manifestimi do të organizohet nga Bashkia Tropojë në bashkëpunim me komunën Plavë dhe komunën Guci në Malë të Zi, si dhe me komunat Pej, Deqan dhe Junik në Kosovë. Ky bashkëpunim ndërkufitar synon të forcojë lidhjet mes komuniteteve alpine që ndajnë të njëjtën trashëgimi natyrore, kulturore dhe historike. Në aktivitete priten të marrin pjesë biznese lokale, përfaqësues të lartë të institucioneve qeverisëse të Shqipërisë, Malit të Zi dhe Kosovës, deputet nga parlamentet përkatëse, organizata jo qeveritare si dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Pranira e tyre synon ta kthejë këtë manifestim jo vetëm në një festë dimrore, por edhe një platformë diskutimi për zhvillimin e qëndrueshëm të zonave malore. Sipas kryebashkiakut Regj Bybiri, qëllimi kryesor i këtij organizimi është forcimi i bashkëpunimit ndërkufitar, promovimi i turizmit të qëndrueshëm dhe krijimi mundësive të reja zhvillimi për komunitetet lokale. Në një kohë kur zonat malore përballen me sfida si emigrimi dhe mungesa e investimeve, iniciativa të tilla përfaqësojnë një mundësi konkrete për ringjalljen ekonomike dhe sociale të rajonit.